Mirëmbrëma dhe mirë se vini në ora e fundit, le të shohim fillimisht ngjarjet e ditës. Kuvendi vendosi të mos dërgojë në gjykatën kushtetuese kërkesën e opozitës për heqjen e mandatit të Olta Gjaçkës. Deputetja socialiste tha se gjykata kushtetuese nuk ka çfarë të shqyrtojë për mandatin e saj, pasi në janar të vitit 2023 ka shqyrtuar dhe e pushoi çështjen. Gjaçka tha se ajo nuk kishte ndikuar asnjëherë me pozicionin e saj në statusin investitor strategjik të bashortit dhe nuk ka qenë në konflikt interesi. Deputete socialiste Olta Gjaçka nuk i rrezikohet mandati. Të paktën për momentin, karrige e saj në kuvend është e sigurt. 72 kolegë të sajet në parlament votuan kundër dërgimit të mandatit të saj për gjykim në gjykatën kushtetuese. Mbyllet votimi. 39 vota pro, abstenim asnjë, 72 kundër, projekt vendimi nuk miratohet. Ajo mbrojt vetë në seancën plenare për balë opozitës e cile akuzon se ka shkelur kushtetutën, kur për mes bashkëshortit të saj ka marrë pasuri publike. Një gjë dita them me siguri, as ka mushtruar influencën time për të përfituar as gjë nga ato që janë bërë faktet kryera si përfitime, as në fakt nuk kam përfituar as gjë prej tyre, sepse janë thjesht shpifje të pavërteta. Çështjen time, gjykata kushtetuese e ka pasur, e ka shqyrtuar dhe me vendim e ka pushuar. Artan Gaçi mori në vitin 2022 statusin investitor strategjik nga qeveria, ku bënte pjesë edhe gruaja e tij Olta Gjaçka, ministre e jashtme. Opozita kërkoi në atë kohë ndërprerjen e mandatit të saj, por majoranca, një lloj si tani, vlerësoi se kolegja e tyre nuk i kishte shkelur kushtetutën. Vetë gjykata e vënë në lëvizje nga opozita, i kërkoi kuvendit ta përcillte rastin për shqyrtim në kushtetuese, por këtë tente socialistët i qëndruan në krah kolegës së tyre. Gazmend Bardhi që nxori Sali Berishën nga grupi Partisë Demokratike mbi 2 vite më parë, tani kërkon kthimin e tij dhe deputetëve të tjerë të përjashtuar dikur nga Basha. I njëjti në pozicionin e kryetarit të grupit parlamentar, Gazmend Bardhi ka ndryshuar qëndrimet në varësi të liderit në krah të cilit ka qëndruar. Tashmë që unë lirëshëm në Selin prej kunzori me dhunë Berishën, Bardhi e kërkon atë në grupin e ti të deputetve edhe pse doktori nuk mund të dalë dot nga banesa. Pësi e përdori firmën e ti për të lerguar Berishën nga PD-ja, me po të njëjtën, Gazmend Bardhi e riktheni shkryeministrin në izolim në Partin Demokratike. Me postin që ja një edhe vetë kuvendi, Gazmend Bardhi ka dorëzuar shkresën në parlament, për të rikthyer në grupin parlamentar të PD-s, Berishën e të tjerët, që ai së bashku me Bashën kanë firmosur për t'i përjashtuar në janarin e 2022-shit. Ju njoftoj se grupi parlamentar i Partisë Demokratike në mbledhjen e tyre të datës 3 prill 2024 kanë vendosur revokimin e të gjitha vendimeve për masat disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legjislature. Vendimi për rikthimin e të përjashtuarve është marrë në mbledhjen e grupit të 3 prillit. Në harkun kohor të gati 3 viteve, mes demokratëve ka ndodhur shumë ngjarje për plasje e pajtima. Pas shpalljes dungrata të Berishës nga SBA-t në majën e 2021-shit, vendimi i parë ishte i vetë Bashës për ta përjashtuar atë nga grupi deputetëve demokrat në shtator të po atij viti. Shpallja luft nga Berisha ndaj tij kulmoi me përplasjen e 8 janarit, që bëri që ai të përjashtohej edhe nga PD-ja, por jo i vetëm, së bashku me një grup deputetësh e funksionarësh të tjerë të partisë. Gazmend Bardhi ishte më i afërt i Bashës dhe numri 2 i PD-s. Si i till, vendimarrjet e PD-s atëhershme janë firmosur edhe nga ai. Por historia e grupeve ka ndryshuar. Pasi shkoi poshtë balkonit, e pranoi si kryetarin e tij dhe u rikthye në selin që e sulmoi, Bardhi po firmos çdo vendim që e bashkon me ish-kryeministrin dhe të gjithë mbështetësit e tij. Raporti i fundit i Freedom House vlerëson se grupimi i Sali Berishës është shndërruar në një grup të dhunshëm që synon destabilizimin e vendit. Në të thuhet që pas arrestimit i ish-kreut të Partisë Demokratike, Berisha dhe njerëzit e tij kanë sulmuar vazhdimisht prokurorinë e posaçme me qëllim friksimin e njerëzve të drejtësisë. Por raporti i Freedom House vlerëson punën e SPAK kundër korrupsionit gjatë vitit kaluar me vënien në hetim të shumë politikanëve të lartë. Një shuplak të fortë i ka dhënë Freedom House grupi të PD-s së rithemelimit. Por qëndrimet që kanë bajtur në raport me SPAK-un pasi Berisha u vendos në akuzë në tetor të vitit të shkuar.
që nga tetori i fraksioni Partisë Demokratike të Berishës është ndërruar në një grup të dhunshëm që duket se dëshiron të destabilizoj vendin, duke bërë lajmin arrestimit të tij të mirëpritur për shumë kënd. Gjuha e ashpër e vetë Berishës dhe të tijve në drejtim të Spakut, duke e quajtur shpesh dhe si një organizat kriminale, nga Freedom House në raportin e saj vjetor, cilësohet si një fushat me qëllim friksimin e prokurorve dhe gjyqtarve, që ka në dorë hetimin e zyrtarve të lartë. Që kur Berisha u akuzua mbështetësit e tij dhe fraksioni Partisë Demokratike që ai drejton ka nisur një fushat të gjithanshme friksimi dhe desinformimi kundër gjyqtarve dhe prokurorve të SPAK. Në tetor, SPAK shkruan organizata Freedom House e akuzoi Berishën ish president dhe ish kryeministër dhe vendosi në arrest shtëpie më 30 dhjetor për akuzat për korrupsion, që kishin quar gjithashtu në sankcionimin e ti nga shtetet e bashkuara dhe mbretërie e bashkuar në 2021-en. Referuar dhe rastit Berisha, organizata e Shëbas, që verifikon në mënyrë vjetore zbatimin e ligjit dhe luftën kundër korupcionit, e vlerëson me notë të lartë strukturën e posaçme anti-korupcion. SPAK përmirsoi në mënyrë të qëndruesh me historikun e ti të hetimit të korupcionit të nivelit të lartë dhe ngritje në akuzave kundër një numri politikanësh kyç në Shqipëri në vitin 2023, duke e bërë atë një nga institucionet e pakta gjyqësore dhe prokuroriale funksionale në vend. Vlerësim të lartë si pas Freedom House është shënuar nga SPAK dhe në drejtim të grupeve të krimit organizuar. SPAK në bashkëpunim me agjensit të tjera legjizbatuese mundi të rëzonte një rjet të fuqishëm të krimit të organizuar që vepronte në qytetet e Tiranës, Shkodrës dhe Kuksit në korrik 2023, duke arrestuar punonjës policie, prokuror dhe biznesmen për përfshirje në grupin kriminal. Pasojat nuk janë të lehta për hetuesit, siç thuhet në raportin organizatës. Një rjet i ngjashëm i fuqishëm i krimit të organizuar që vepronte në qytetet e Elbasanit dhe Lushnjës, i cili dyshohet se kishte mbretërim të lirë për shkak të lidhjeve të ngushta me forcat e rendit dhe gjyqësorit, u rrëzua nga SPAK në shtator 2023. Prokurorët e SPAK-ut janë kërcënuar me jetë që nga goditja këtyre rjeteve të krimit të organizuar dhe vëzhguesit vendas kanë kërkuar rritjen e sigurisë për magistratët e SPAK-ut. Raporti Freedom House i 2023-shit i ka dhënë një vlerësim të lartë SPAK-u duke përmendur dhe nisjen e hetimeve dhe arrestimin e politikanëve të tjerë të lartë, si ministra, deputet e ish zëvendës kryeministrin. Kryebashkia Anku Veliaj thot se protesta përpara bashkisë mund të kthejë në një tragjedi të vërtet për shkak të dhunës së militantëve të thirrur nga vajza e ish kryeministrit Berisha. Kryebashkia Anku Veliaj publikoi në rrjetet sociale pamjet e dhunës ndaj uniformave blu përpara godinës së bashkisë. Nëse nuk do të ishte ndërhyrja e shpejtë e njërit prej efektivëve, bomba Molotov do të kishte shpërthyer pran punonjësve të policisë. Aslan Shyti shmangu djegjen e kolegëve dhe të vetes, asë njo dhe asë më nje. Shkoj në punë me kolegët e policisë jashtë si kolegët e bashkisë brenda. Nuk ka problem të protestosh kur je pinjolli Saliu dhe Fariut që e dogjën këtë vend e drejta jote, por ka shumë problem kur kërkon të vazhdosh të djegësh për të kompensuar votat e protestuesve që nuk të mbështesin. Skenat e 97-s nuk kanë vend në Tiranën e 2024-s, shkruan Veliaj në reagimin e tij para protestës që vazhduan sot disa eksponentë të Partisë Demokratike para bashkisë së Tiranës. Por kryetari bashkisë Erjon Veliaj ka sqaruar se nuk është thirrur asnjëherë në SPAK. Në Real Story, ai deklaroi se nuk e ka shkelur kur ligjin për përfitime personale. Ndërsa mbështetjen e kryeministrit e sheh si vlerësim për punën e tij dhe si një vizion të përbashkët për mbështetjen e drejtësisë së re. Veliaj thotë se do të jetë pjesë e Partisë Socialiste deri në fund dhe do të kontribuojë që ajo të jetë forca politike më e madhe absolute në vend. Pas ndjesës dhe reflektimit për veting brenda llojit, Erjon Veliaj sqaron se në punën e tij në krye të bashkisë së Tiranës nuk e ka shkelur kur ligjin për përfitime personale. Në Real Story, Veliaj deklaroi se nuk është thirrur nga prokuroria e posaçme pas arrestimit të disa zyrtarëve të bashkisë. Unë jam thirrur kur SPAK. Me qira fjala, sapo të thirrem do shkoj se nuk e shoh Gestapo. Shoqë institucion që kemi votuar vetëm është institucioni shtetit ton. Pra ju do shkonin SPAK nëse të rast. Patjetër, por si e mendon këtë? Dhe si mendon që unë mund mendoj si Saliu dhe Ilir Meta, që ti bëjnë bisht? Sfida nuk është e SPAK-u. SPAK-u po bën detyrën e vet.
I surprizuar nga mbështetja Ramës, Velia i thotë se reagimi i kryeministrit zhgënjeu të gjithë ata që u ekzituan nga teoritë konspirative, ndërsa të dy mbështesin punën e drejtësisë së re. Patjetër që i thash kryeministrit do bëjë një reagim, nuk më tha që do kishte ai një reagim, unë nuk e prisja dhe sigurisht që u surprizova për mirë dhe vlerësova dhe unë besoj që në një skuadër ku kapiteni i skuadrës t'i jep një mbështetje që unë se kisha kërkuar. Edhe se më hoj që pa tjetër që unë ndjeva mirë që ndajmë këtë vizion edhe themi po, ne njerëzit nuk i trajtojmë si lecka. Unë me këta njerëz kam bërë betejë, këta kanë qenë kolegët e mi. Për sulmet ndaj tij, kryebashkiaku i Tiranës thotë se bëhen nga persona e media të caktuara, të cilët i kërkojnë gjëra të palishme. Këto muhabetet janë për 1% të popullsisë. Janë për portalet që s'ka marrë leje ndërtimi, se ti të dish me ç'a kërkesash vijnë autorët e këtyre portaleve, që duan të bëjnë tek kopshti zoologjik pallat brenda kopshtit zoologjik. Prokuroria po bën punën e vet, qeveria dhe bashkia me këtë distancë sterile, duke mbështetur prokurorinë dhe duke i kërkuar kolegëve që të sqarojnë këtë punë në privatësinë e tyre, pra jo në mbrojtjen e organizatës, po bën punën e vet, dhe ndërkohë që më duket një mbidos mediatike që përkon me njerëz që unë kam pasur në zyrë dhe kërkojnë gjëra të palishme. Sulmet sipas Veliajt vijnë edhe nga raca politike e cila jo vetëm nuk i ka sjell asnjë të mirë vendit, por e ka vjedhur me vite atë. Nuk kam ardhur kryetar bashkie, gjeta vendimin e këshillit bashkiak, që do të shpërbleshin kush vrau socialist, kishte marrë nga bashkia apartament për shtrëhim social. Dhe praktikisht shtrëhimi social nuk ishte mbas nevojës, po ishte në bazë të plumbave në mish që kishte edhe një socialisti. Tani se duket sikur kemi vetëm Saliun, ata janë të gjitha një racë. Saliu, Ilirmeta, Lulbasha janë të gjitha një racë. Duke konfirmuar se Partia Socialiste ka ndryshuar faqen e Shqipërisë, Velia i siguroi se do të jetë pjesë e kësaj force politike deri në fund. Madje sipas tij, në zgjedhjet e vitit 2025, Partia Socialiste do të dalë si partia me shumicën absolute më të madhe. Nëna e Monika Kryemadhi të shpyetur sot për rreth 5 orë në SPAK lidhur me hetimet që po kryen ndaj saj dhe bashortit Ilir Meta. Emri i saj ka rezultuar në disa transferta parash në llogarinë së BIE-s dhe Fatime Kryemadhi tha pas daljes nga SPAK se ka ndihmuar financiarisht vajzën e saj, ndërsa hetimet për të tha se kanë nisur pas denoncimeve që ka bërë për inceneratorët. Nëna e Monika Kryemadhit, Fatime Kryemadhi, është pyetur për më shumë se 5 orë në prokurorinë e posaçme. Ajo ka dhënë sqarime përballë hetuesve në lidhje me një hetim pasuror të nisur nga SPAK ndaj vajzës së saj Monika Kryemadhi, deputete e Partisë së Lirisë. Fillimisht prokuroria ka nisur hetimet për çështjen e lobimit të ish-partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, dhe në të njëjtën kohë ka nisur dhe një hetim pasuror. Mësohet se gjatë verifikimeve ka rezultuar se Fatime Kryemadhi, por edhe persona të tjerë, kanë lidhje me disa transakcione parash në llogari bankare të bashortëve, Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi. E di pse është kjo punë e gjithë, që kur filloi të merret me djegësat ajo, unë këto filluan duke më bëu. Po qeshin e blet shtëpisë, unë s'isha pa shtëpi, unë kam punuar gjithë jetën. Dhe atë çarime për pronat? Po për pronën time. Unë kam pallatin që jam bë. Si i ke mbuluar? Me shpenzimet e mia që kam pallatin, këto toka që më ka lënë burri që kemi punuar bashkë. Po ju kujtoni? Do të thonë janë pasuria juaj që keni ndihmuar edhe vajzën, keni ndihmuar. Po normal, pse për fëmijët i kam, pse për kë i kam lekët? Për kë i kam? Ja shkoni shitni, keni gjitha me bankë. Çdo gjë është me bankë. Derdhje dhe dalje me bankë. Më herët në banesën e Fatime Kryemadhit, SPAK ka kryer një kontroll, gjatë të cilit janë sekuestruar 5 telefona celular, por edhe disa dokumente. Monika Kryemadhi ka pretenduar se një nga telefonat e sekuestruar në banesën e nënës së saj është në pronësi të saj, por kërkesa për heqjen e sekuestrit ndaj këtij telefoni është rrëzuar nga gjykata. Prokuroria e posaçme po kryen veprime hetimore në lidhje me një kallëzim të depozituar për korrupsion pastrim parash dhe fshehje të ardhurave. Në kallëzim thuhet se bashortët Meta Kryemadhi kanë kryer disa ndryrje estetike në një klinik private jashtë Shqipërisë, por nuk kanë deklaruar shumën e parave. Një tjetër verifikim lidhet me një kallëzim për çështjen e lobimit të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në kallëzim thuhet se Partia e LSI-s ka paguar për këtë lobim $700, burimi të cilave ende nuk dihet.
Shërbimet dhe turizmi do të jenë dy sektorët që do të nxisin rritjen ekonomike në vend. Banka Botërore ka vlerësuar se ecuria ekonomike këtë vit do të jetë 3.3% dhe do të parashikohet rritjet edhe më tej vitin e ardhshëm. Por pavarësisht se inflacioni ka rënë në objektiv prej 2 muajsh, Banka Botërore këshillon se ende nuk ka ardhur koha që të ulet norma bazë e interesit. Rritja e ekonomisë shqiptare do të nxitet nga sektori i turizmit. Hilda Shijaku, ekonomiste e Bankës Botërore në Shqipëri, theksoi se ecuria gjatë këtij viti pritet që të jetë në nivelin e 3.3%, pothuajse në të njëjtin trend me atë të vitit të kaluar, por pavarësisht kësaj, Banka Botërore puri theksi në rritjen e produktivitetit të ekonomisë shqiptare në mënyrë që të sigurohet rritje më e lartë në vitet në vijim. Mendojmë që aftësia e ekonomisë për ta përcjellë impaktin pozitiv të turizmit në sektorët e tjerë, pra për të përhapur impaktin pozitiv të turizmit në sektorët e tjerë, do jetë edhe do përcaktoj edhe do përcaktoj edhe rritjen e mirëqenies së përbashkët që ne presim nga ky rezultat i rritjes ekonomike. Pavarësisht se inflacioni në vend ka 2 muaj që është nën objektivin e vendosur prej 3%, Banka Botërore nuk rekomandon ndërhyrje për të ulur normën bazë të interesit. Theksohet se kursi i këmbimit ka pasur rol kryesor në uljen e nivelit të inflacionit. Politika monetare mund të vazhdoj të jetë e kujdesshme në drejtim të mbajtjes e një norme interesi që ankoron më mirë pritjet inflacioniste dhe kjo është totalisht e përputhur me regjimin e inflacionit të targetuar. Ndërhyrja në tatimin e pagave të larta, e njoftuar më herët nga qeveria, është vlerësuar pozitive, por kërkohet kujdes në ndikimin që mund të sjellin tek të ardhurat në buxhet. Ne dimë që ka qenë në vëmendje të Ministrisë Financave për të patur një fashë taksimi e cila nga ana tjetër do përmirësonte dhe qasjen e tatim paguesve në drejtim të rritjes së bazës tatimore, po dhe të rritjes së përputhshmërisë, pra deklarimit të drejtë, shmangjes së evazionit fiskal e më radh. Mendoj që ajo që duhet të udhëzojë politikën fiskale në vitet e ardhshme duhet jetë rritja e të ardhurave, rritja e të ardhurave publike. Mbështetja për Ballkanin Perëndimor pritet që të jetë një shtys për rritjen ekonomike të vendeve të rajonit. Për aktualitetin politik do flasim mbrëmjen e sotme në ora e fundit me mua në një komunikim të drejt për drejt, bashkohet analisti i njohur Zoti Arben Meça. Zoti Meça, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni drejt për drejt në ABC News. Mirëmbrëma. Zoti Meça, sot në një raport të fundit të Freedom House thuhet se pas arrestimit të Berishës, grupi i tij ka tentuar të destabilizoj vendin. Por, si e keni par ju, apo si e keni lexuar këtë raport, dhe mbi të gjitha, për çfarë interesash është përpjekur grupi i Berishës për destabilizim? Raporti ka paraqitur një gjendje të situatës reale që ka Shqipëria, sepse raporti mban qëndrim jo thjesht vetëm për Berishën, mban qëndrim edhe për gjithë situatën politike në Shqipëri dhe pozicionin e palëve në këtë proces. Por interes në këtë rast është i lidhur me këtë temë që ju tentoni të trajtoni në këtë moment dhe që ka të bëjë me tendencën e grupimit për destabilizimin e Shqipërisë. Kjo është një vërtetë cilën ne kemi artikuluar shpeshherë dhe gjithmonë në të gjithë aktivitetin e Berishës kemi parë një tendencë gati gjenetike të këtij grupimi për të futur vendin drejt konfliktit. Dhe futja vendin drejt konfliktit lidhet me atë interes drejt Berishës sepse është personi i cili vetëm përmjet këtij mekanizmi ka penetruar pas vitit 92, duhet thënë, pra fitoria e pare 92-shit ishte një fitore reale, që u morë për një procesi të votimit, një përmjet një procesi të ndershëm në ata periodën e votimit, dhe më tej pastaj, Berisha gjithmonë kanë tentuar që në përmjet situatave konfliktuare dhe në përmjet presionit fizik të intimidoj ambientin,
duke i hapur gjithmonë hapësirë tendencave të tij për marrjen e pushtetit. Zoti Meçe, raporti i Freedom House ka vlerësuar maksimalisht gjithashtu edhe punën e SPAK, por nga ana tjetër kemi një qëndrim deri diku edhe të pakuptimt brenda grupit të rithemelimit, pasi nga njëra anë kemi Gazmen Bardhin, i cili vlerëson punën e drejtësisë re dhe punën e SPAK, dhe nga ana tjetër kemi Berishën, i cili thotë kur SPAK godet majorancën bën punë të mirë, dhe nga ana tjetër kur SPAK shkon në derën e Berishës, atëherë konsiderohet si organizatë kriminale. A ka një domethënie ky qëndrim brenda grupit të rithemelimit? Absolutisht ka qëndrim, sepse sot u artikulua jashtëzakonisht qartë pikërisht orientimi i çdo goditje ndaj sistemit të drejtësisë i propagandës së Berishës. Votimi në parlament për mandatin e Olta Gjashkës u shoqërua me një artikulim i cili ka qenë absolutisht në sinkron dhe ka qenë shumë intensiv, duke thënë që u godit përfundimisht mekanizmi i drejtësisë së re. Në fakt, fal këtij mekanizmi, çështja ka kaluar në parlament, pra gjykata kushtetuese e bëri qëndrimin e vetë që ishte shumë korrekt. Por fal këtij reagimi, fal këtij qëndrimi të SPAK-ut dhe reagimit të SPAK-ut, ne kemi 5 persona. Pra kemi atë aferën e 5D-s që ka kaluar në një hetim shumë intensiv dhe njerëzit janë arrestuar. Dhe fal veprimit të SPAK-ut, opozita ka nisur një aksion të jashtëzakonshëm tashmë, por ajo që bën çudi është që fal rezultateve të SPAK-ut, opozita nisi aksionin, ka 2 ditë, bile sot pati dhe protest për para bashkisë, dhe natyrisht teza kryesore që ata argumentonin ishin rezultatet e SPAK-ut. Dhe kur fillon artikulohet pastaj qëndrimi ndaj reformës së drejtësi dhe ndaj SPAK-ut, fillon goditja një absurditet. Pra, o do përdorësh rezultatet e SPAK-ut dhe do thuash qeveria ose bashkia është e korruptuar, por do ta vlerësoj SPAK-un, ose pasaj do themi që SPAK-u është një instrument politik i cili në këtë moment është në dorë të opozitës, dhe në të njëjtën arsye ti mund të themu nga ana jote ime, qoftë këtu dhe i Partisë Socialiste, qoftë e njëanshëm, që SPAK-u tashmë po punon për opozitën dhe është instrument dorë të opozitës. Dhe duke qëndruar zoti Meçe pikërisht te këto qëndrime politike për të cilat ju po flisni, sot Gazmen Bardhi ka kërkuar rikthimin e Berishës në grupin parlamentar, pavarësisht se ka qenë pikërisht firma e tij e cila e ka përjashtuar atë më herët. Por si konsideroni ju këto qëndrime politike të Bardhit, dhe në fakt zoti Meçe, çfarë ka ndryshuar sot pasi Berisha vijon të mbetet ende non grata? Për edhe njëherë kam thënë që Bardhi as edhe njëherë nuk ka qenë kundër Berishës. Bardhi ka qenë një person i infiltruar që grupin e Bashës të fillonte ta diversifikonte, të fillonte të infiltronte brenda tij dhe të mirëte gjithë drejtimin e atij grupi dhe përfundimisht realizonin të shoqëtur bashkim të Partisë Demokratike. Në momentin kur kjo skem dështoi, Bardhi u tërhoq nga Berisha, dhe tani Bardhi nuk është tjetër veç se një person i ngarkuar nga Berisha në kuadrin e strategjisë së rreth Berishës. Berisha përfundimisht ka kuptuar që nuk do të rikthehet më në atë parlament dhe nuk ka për të dalë nga kati 7, sepse në qovë se tani kemi një qeshe shumë ordinere që është afera e klubit Partizani, janë qeshe më serioze në ngarkim të Berishës, cilat çdo ditë më tepër do të agravojnë pozicionin e tij në marrëdhënie me ligjin. Në këtë kuadër, Bardhi tashmë është futur në rolin e tij real, për cilin ai historikisht ka qenë. Ai ka qenë një berishist, ai vazhdon të jetë një berishist, ai e ka parë jetën e vet politike pranë Berishës, kështu që dhe luhatjet e Bardhit janë të lidhura me misionin dhe me detyrat që në një moment të caktuara kohore Berisha i ka dhënë atij. Në momentin e parë i ka dhënë mesazhin Berisha që të mirëte partinë e Lulzim Bashës, nuk arriti ta bënte gjë të tillë, natyrisht që të bëj besueshëm
Bardhi mbajti ato qëndrime që ishin kontrapedal në qëndrimet që mban tani, po gjithsesi ishin pjesë e strategjisë së Berishës. Pra Bardhi edhe një herë mos e shohim si një individ të pavarur, Bardhi nuk është gjë tjetër veç se një marionetë drejt për drejtë e Berishës dhe natyrisht në këtë moment po kryen misionin që i ngarkon Berisha. Sot zoti çu strategjin. Po. Keni parasysh, Berisha nuk po punon me nokën. Deri dje ka punuar me nokën. Sot kanë ndërtuar strategjin dhe hodhi në treg, hodhi dy persona, njëri është Këlliçi, tjetri është Bardhi dhe me këta dy persona do të luajnë skakjerën politike. Ndërkohë që nga sot deri të premten tjetër, Berisha do t'i rikthej strategjisë që sapo folët që parë ju, sepse është shumë e rëndësishme. Sot Berisha shpalli strategjinë politike të tia, konfliktin tek bashkia, shpërthimin në konfliktin të bashkia dhe rikthimin atë situatë atyre protestave të dhunshme, të cilat në finalin e tyre do të kenë atë skem që quhet destabilizim dhe përmjet destabilizimit, Sali Berisha pretendon të dalë nga kati i shtatë. Sot, zoti Meçe, në kuvendu miratua edhe ngritja e Komisionit të posaçëm parlamentar për dezinformimin. Si do e konsideronit ju ngritjen e këti komisioni dhe si pas jush, qfar fokusit duhet të ketë këj komision për të qënë efektiv në qëllimet e ti? Atëherë që ditën e parë që u proklamua, do më thënë, u ekspozua në opinion publik iniciative Partisë Socialiste për ngritjen e këti komisioni, i cili duhet të artikuloj mjaft qartë, sepse të gjithë në terma populiste e quajmë dezinformim, në fakt nuk është i dezinformimit, sepse që në momentit kur ne themi dezinformim, nuk kuptojmë dhe marrëdhënie me median dhe nuk kuptojmë ndoshta në momentin e caktuar edhe një politikë proteksioniste ndaj kundërshtarëve mediatik të qeverisë apo të opozitës. Nuk është kjo. Duhet kuptojmë një gjë që sot një nga frontet më serioze të luftës globale është lufta kibernetike dhe lufta kibernetike realizohet në shumë korridor. Ju keni parasysh që dy vitet e fundit Shqipëria është goditur në mënyrë serioze nga lufta kibernetike, e cila nuk është gjë tjetër veç se diversion agjenturore, dhe ku aktorët diversionistë në Shqipëri kanë qenë faktor rus, iranian, dhe po the iranian ke thënë rus, dhe po the kinez ke thënë rus, po kinezët janë diçka mtutje, por po the iranian praktikisht ke thënë rusët nga pas. Kështu që tashmë lufta nuk po zhvillohet me raketa, por një nga frontet më serioze është lufta kibernetike. Dhe lufta kibernetike sot po demonstrohet në formë, por kemi edhe një platformë të qartë, cilën unë personalisht po bëj gati 30 vjet që po i qëndroj të njëjtës tezë, ku faktori mediatik në Shqipëri tashmë në këtë moment është shumë i kontaminuar. Ka qenë për 30 vjet i kontaminuar, por tashmë intensiteti i tij është rritur sepse edhe për masat e rruftës globale kanë marrë për masat të tilla kur shqetësimi i këtij kontaminimi është në Gjermani, shqesimi është në Francë, shqesimi është në Amerikë, dhe duhet thëmë që shqesimi është i të gjithë frontit tonë në latë. Pra, ky komision në vetë vete nuk duhet parë thjesht në kuadrin në ati artikulimi që bëjmë në dizinformim, po duhet parë në kuadrin e një tereni ku veprimtaria armisore nda Shqipërisë organizohet një teren të panjohur nga ajo ndër mësot, dhe ku lufta po zhvillohet një teren që është dizinformimi, dhe mos harrojmë që Hitleri e shfrytëzoi mjaft mirë skemën e dezinformimit dhe nëpërmjet Goebbelsit indoktrinoi përfundimisht popullin gjerman, por nëpërmjet Goebbelsit arriti ndërtoi një infrastrukturë diversioni në çdo vend të Evropës edhe më tej. Kështu që strategjia gerbiane është ringjallur, por tashmë nuk është më në atë formë, sepse metodet e komunikimit tani janë shumë penetruese tek qytetarët. Dhe strategjia që ka përdorur kundërshtari mediatik në këtë rast po e quaj unë, është shfrytëzimi dhe manipulimi me një dispozitë që është themeli i demokracisë dhe që është pika më e dobët e demokracisë. Demokracia operon me lirinë dhe kur kjo liri
merë për masa të jashtëzakonshme, kur kjo liri në kuadrë të mënyrës funksionon demokracia, i jepë për masa të jashtëzakonshme, ajo jo vetë shpërdorohet, ndërko, zoti Meçë, duat të ndaj me ty dhe diçka të fundit e cila ka marë sigurisht edhe vëmendjen e medias. Sot në SPAK është paraqitur për mbi 5 orë nëna e Monika Kryemadhit e cila tha për mediat se pasuria e saj është e deklaruar dhe madje ka ndihmuar edhe me para vajzën e saj. Pse mendoni ju se pas Monika Kryemadhit paraqitet në SPAK edhe nëna e saj dhe a mendoni në fakt se çifti Meta Kryemadhi kanë deklaruar në SPAK se burimi i të ardhurave të tyre është pikërisht pasuria e nënës së saj? Ajo që mua më tërheq vëmendjen në këtë rast është fakti që SPAK-u strategjinë vetë të re të investigimit që ka të bëjë me atë parullën që tashmë po e shohim që përdor SPAK-u ndiq paran, po e shtrin në mënyrën kapilare në çdo mekanizëm i cili ka të bëjë me mënyrën e administrimit të lekëve nga ana e familjes Kryemadhi, Meta Kryemadhi. Por a mendoni ju se pasuria e çiftit Meta Kryemadhi është justifikuar pikërisht nga pasuria e nënës së zonjës Kryemadhi? Unë do të shikoj, nuk do të bëj populizëm në këtë rast, sepse bie viktime e një populizmi i cili po çelenton çdo njeri. Unë në të gjitha këto raste, jo të paktën Fatime Kryemadhi la të kuptoj një diçka e tillë, pra ka qenë ajo e cila ka ndihmuar me para vajzën e saj. Ajo mund të lërë çdo gjë, është e drejtë e saj të flas. Kuptojmë një herë, nuk dua të manipuloj me opinionin në këtë rast. Rënsi ka që SPAK-u nga në tia, ka shtrirë investigimin edhe një teren i cili natyrisht duhet parë me seriozitetin me cilin SPAK-u për 6 orë pyet të jëmën e Monikët. Nuk mund të them cilat janë provat, sepse do t'isha shumë indershëm e veden time dhe me ju, kur në basit kisha një informacion të thoja po, jemi në kuadrë të asaj që me drejt mund të interpretosh në këtë moment, që është e pamundu që jim pensionist dhe është shpesher për të qeshur në një moment, me i datë nuk kam prova nuk flasë dot, një pensionist në pas kam bajtur me pare Monikën dhe Ilirin. Por nuk duhet të abuzoj në këtë rast, por një gjë është sigur, unë për këtë jam besim plot, unë kam besim të SPAK-u, i cili të gjithë të dyshim që ne flasim dhe që mund të artikulojmë si të duam, ka vend për të manipuluar çdo mekanizëm dhe për dhënë mendimin nga këndvështrime të ndryshme, por në këtë rast do të isha shumë i ndershëm dhe duhet të them, kam besim të SPAK-u dhe natyrisht faktu që SPAK-u mori të jëmën dhe e vuri në proces pyetjes të jëmën, do të thotë që ka diçka që Zoti Meça, ju falenderoj që ishit këtë mbrëmje me mua në ora e fundit. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak. Mirë, jemi rikthyer sërish në program, me mua bashkohet gazetari Kujtim Topuzi nga Report Televizion dhe Shqiptarja.com. Kujtim, mirëmbrëma dhe faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit këtu në ABC News. Mirëmbrëma, Emiliano. Kujtim, do të doja që së bashku të shikonin fillimisht faqen e parë të ABC News, inceneratori i Tiranës Veliaj të vijoj plani, e kishin për ta dorëzuar në 2023-in, ndodhi kjo anomali të aplikojnë prapë. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj në intervistë në Real Story në ABC News, teksa foli për inceneratorin e Tiranës dhe akuzat e vazhdueshme të bëra ndaj tij, theksoi se gjithë qëllimi është për të bërë diçka të mirë. Doja të vijoja më tej me javanews.al, faqja e parë hapet Saliu Meta Basha janë një racë, Veliaj në bashki gjeta vendimin që do të shpërbleshin kush vrau socialistët në bulevard. Është ky intervista e vetëm pak kohë më parë në emisionin
Real Story me kryebashkiakun Erion Veliaj, me të cilën Java News ka zgjedhur ta faqen e parë. Doja të ndalesha te tema e pazakont italiani i humbur prej javësh ra në dashuri me Dua Lipën në Facebook, i dërgoi 5000 euro, por pasi ajo u zhduk. Ju në shqiptarja.com keni zgjedhur mandati i Xhaçkës nuk shkon në kushtetuese Partia Socialiste rrëzon kërkesën e opozitës. Doja të vijoja mëtej me koha jon. Zëri Amerikës mandati i Xhaçkës në kushtetuese socialistët votojnë sërish kundër. Lexo.l, Saliu Ilirmeta Lul Basha Jani Rac, Veliaj në Real Story dhe Lexo.l ka zgjedhur që në faqen e parë të ketë pikërisht intervistën e kryebashkiakut vetëm pak më parë në Real Story. Agjencia Telegrafike Shqiptare ka zgjedhur që faqen e saj të hap me zhvillimet në kuvend, i cili ka miratuar ngritjen e komisionit për dezinformimin, nuk dërgon në kushtetuese mandatin për Xhaçkën. Kujtimi ishin këto, disa nga titujt kryesor të medjave online, nuk e di për ty çfar lajmi ka zënë, ka patur vëmendjen mbrëmjen e sotme në mediat online. Për shembull, kanë qenë padyshim zhvillimet në kuvend, mandati i Olta Xhaçkës, ngritja e komisionit të dezinformimit, por gjithashtu dhe një vëmendje nga mediat, ka marrë paraqitja e Fatmira Kryemadhit, nënës Monika Kryemadhit në SPAK. Po, po Emiliano, sigurisht zhvillimi kryesor, për mendimin tim është ai vendimi i Partisë Socialiste për të mos e dërguar mandatin e deputetes Olta Xhaçka në gjykatën kushtetuese. Është zhvillim i rëndësishëm edhe për nga mesazhet që jep. Sigurisht, Partia Socialiste ka vendosur kështu një vendim politik për të mos e respektuar një vendim të gjykatës kushtetuese kështu. Si pas argumenteve të tyre, një herë ishte trajtuar çështja e Olta Xhaçkës në gjykatë kushtetuese, por në fakt është një vendim që për mendimin tim do duhet të ishte marrë ndryshe. Sigurisht do duhet të ishte dërguar çështja në gjykatë kushtetuese, do duhet që gjykata kushtetuese, sepse një vendim, një dërgim në gjykatë nuk do të thoshte automatikisht një vendim fajësie për deputetin Xhaçka. Sigurisht që gjykata kushtetuese do ta merrte në shqyrtim çështjen. Kujtim, doja që të tregoja dhe një titull interesant e media e shkruar tema, profecia e Donat Luz, pse janë tërbuar Al Caponet shqiptar. Është ky titulli që hap faqen e parë gazeta Tema. Njëkohësisht sot ka qenë edhe një raport i fundit nga Freedom House, e cilson se grupi i Berishës, pasi ai është përjashtuar, ka tentuar të destabilizoj vendin. Gjithashtu, Freedom House ka vlerësuar edhe punën e SPAK. Nuk e di si e ke parti ti këtë raport. Raporti ishte i rëndësishëm, mesazhet ishin shumë të forta. Raporti i Freedom House, përveç faktit që e thoshte qartë që fraksioni i grupit të Berishës në Partinë Demokratike, që në fakt është Partia Demokratike në kuptimin e shumicës së opozitës së PD-s, pas arrestimit të Berishës ishte shndruar në një grup të dhunshëm që kërkon të destabilizon të vendin, por sigurisht edhe mesazhi tjetër që thoshte që Shqipëria do tjetë një demokraci hibride, derisa politikanë të tillë që kanë treguar në të kaluarën që kanë probleme me ligjin, apo që kanë pasur në të kaluar probleme me ligjin dhe që nuk e kanë respektuar atë, apo që kanë qenë minues të demokracisë, nuk i kanë respektuar procedurat demokratike, do duhet të largohen, sepse Shqipëria do tjetë një demokraci hibride derisa ata të ekzistojnë në politikën aktive. Ishte një raport që e mbështeste SPAK, në kuptimin e saj që konsideronte edhe sulmet ndaj SPAK si arsye kryesore e këtij fakti, e defekteve në demokracinë aktuale shqiptare në ditët e sotme. Thoshte që sulmet janë rritur, sidomos përmendte rastin e zotit Berisha, nga tetori kur ka nisur procedura për marrjen e masave ndaj tij, apo edhe procedura ndaj ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj,
të dy e këto raste të përmendura në raport qartësisht. Qart. Kujtim të opuzit, falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në ora e fundit. ABCnews.al është ndërkohë adresa jonë zyrtare në internet, ku ju mund të klikoni për të lexuar të gjitha lajmet në koreale, por gjithashtu po në koreale, na dëgjoni në frekuencën e radios ABC 105 FM. Faleminderit që na ndoqët bashkë natën e mirë.